Lam të mirë baba, Lule Mustafa prek me fjalët për ndarjen nga jeta të atit. Këngëtarja e njohur shqiptare Lule Mustafa po kalon një nga momentet më të vështira të jetës së saj. Pas ndarjes nga jeta të babait të saj, Osman Mustafa, lajmin e dhimbshëm ajo e ka ndarë vetë përmes rrjeteve sociale, ku ka publikuar një fotografi shumë të ndjerë pranë babait, duke treguar lidhjen e fortë dhe dashurinë e madhe që i bashkonte. Në mesazhin e saj, ajo nuk ka kursyer emocionet, duke shkruar fjalë që prekin thellë. Lam të mirë baba, jemi miri, pushon në lule të xhenetit, engjëlli im. Kjo humbje ka lënë një boshllëk të madh në jetën e artistes, e cila gjithmonë ka folur me shumë respekt dhe dashuri për familjen e saj, veçanërisht për figurën e babait. Për Lulen, ai nuk ka qenë vetëm një prind, por edhe një mbështetje e fortë, një njeri që e ka udhëhequr dhe e ka përkrahur në çdo hap të jetës dhe karrierës së saj. Dhimbja që ajo shpreh përmes këtyre pak fjalëve tregon shumë më tepër, një lidhje të pazvendësueshme që nuk mund të përshkruhet lehtë. Kjo është një humbje që nuk kalon shpejt, por mbetet përgjithmonë në zemër. Kujtimet, dashuria dhe momentet e përbashkëta janë ato që do ta mbajnë gjallë figurën e tij në jetën e saj. Në këto momente të vështira, Lule Mustafa po përballet me dhimbjen e madhe të humbjes, por edhe me forcën për ta përballuar atë, duke mbajtur gjithmonë babain e saj në zemër.